6 janari, festa që simbolizon ditën e shenjtë të ujit të bekuar, përzilet çdo vit në qytetin e Durrësit, si një festë e madhe për të gjithë besimtarët ortodoks. E kremtja e pagëzimit të Zotit dhe shpëtimtarit Jezu Krisht për besimtarët dursak është një prej të kremteve më të mëdha të kishës. Ceremonia e kësaj dite të shenjtë nisi si çdo vit në kishën e qytetit, në të cilën kanë marrë pjesë qindra besimtar ortodoks. Pas meshës, besimtarët u nisën me kryqin e shenjtë për në portin e Durrësit, ku kryhet dhe hedhja simbolike e kryqit në det. Ceremonia u krye në sheshin për para kalatës me numër 4 të portit, në të cilën kanë qëndruar në pritje 4 të rinj në garë për të kapur kryqin e drojnët. Këtë vit, kryqi është kapur nga 16-vjeçari Vasil Aleksi nga qyteti i Durrësit, i cili uroi të gjithë besimtarët e krishterë për festën, dërsa kapjen e kryqit ja dedikoi, siç tha, xhaxhait të tij që kanë dhëruar jetë. Sot është një ditë shumë e bekuar për ne besimtarët ortodoks. Falenderoj Zotin që ndihmoi për ta kapur kryqin. Ju uroj shëndet dhe mbarësi në jetën tuaj. Dhe një vit, sa më i mbar për të gjithë. Ja dedikoj xhaxhit. Për shkak se para shumë se një vit ja i ndroi jetë dhe këtë kryq e dedikoj vetëm atij, as edhe një personi tjetër. Faleminderit.